Omeri radiallahu anhu duke kalu pranë xhamisë pejgamberit e pa njërin duke u falë në mes drekës dhe i qindisë. Një ditë, kaloi një ditë tjetër përsëri e pa, edhe një ditë tjetër e pa. Tha kush është për ki? Tha ki njeri veç falet ja Amirul Muminin. Tha ka familje? Tha po ka. Po kush kujdeset për familjen e këtij? Tha ne shoqënia. Ne tha tu bën ka pak të hodha, jam ban familjen ki burri i madh veç falet. Omeri Kamxhikin e kujdeset i thot Zoti ka vu lumit ti të shkosh në xhenet. Omeri me nxit se priti kur dha selam tha, çka van ti me falen? A ki familje po? Po kush je bëre që atë versën tha shoqënia. Shoqënia ka pas një Kamxhik të mirë Omeri. Me kon Kamxhiki Omerit tu këtë ishim drejtuar për. Allah na kish qit binar. Edhe ma ajt falet, tali Allah, në punë. Pra ne nuk pretendojmë se në xhami të ri, ne e kuptojmë, këtë kemi të qartë. Pra rinia vëllezër të dashur. Në kohën e pejgamberit kanë kontribuar, sot e kësaj dite kontribon, po ta marrim historinë kuranore, vetëm mere Ibrahimin a.s. Kur i ka thyr putat, ne nuk themi ti thym putat, Ibrahimi me ijtihadin e vet ka bën atë që ka ditë ai. I ka thyr putat. E pastaj çka ndodhi? E hudhën në zjarr. Ka mujtë Allahu dhul Gjelal me qu një shi, e me shim zarën. Ja. E ka nën zarmin të digjet krej, e kur të maron zarmin të shofin me sytë e balit se Ibrahimi nuk është gjej. Allahu dhul Gjelal të pamundshme në vend të mundshme. Allahu dhul Gjelal të pamundshme në vend të mundshme. A mundet njeriu të hudhet në zjarr dhe mos digjet? Nuk mundet. Po pse nuk i dogji zarmi Ibrahimit? I tha ai, ja naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. O zar, voni freskët dhe shpëtues për Ibrahim. Nga aspekti i bindjes mere bashkëshortën e Ibrahimit. Hajer, kur e kalon me djalin e vet me Ismailin, kur e kalon pranë Qabes, e pyeti Hajeri Ibrahimi, tha ku po na le çetuan? Tha po shkretin në vëllezër të dashur. As gjë e gjallë. As drum, as bim, as uj, as kur gjo, shkretin pranë Qabes. O Zot i lash, unë e këta i lash këtu, në këtë vend që s'ka djelbrim, s'ka ushqim. Kthehet Hajeri, o Ibrahim, a që tu po nale? Tha po. O Ibrahim, se po nale? Tha po ju lo. O Ibrahim, mos është urdhni Allahut, mos të ka urdhnu Zoti ty? Tha po. Mos të ka urdhnu Zoti hec. Çfarë bindje, Hajeri? Hec pra. Hec shko rahat, mas i Zotit ka urdhnu, a i ka me nadal në mbrojtje. Qaj Hajeri që i tha, mas i Zotit ka urdhnu hec, sot përkujtohet, burra e gra ecin prej Safas në Merve. Safa Merve, çka bani? E imitojnë Hajerin. Edhe gratë dhe burrat ngajnë ati ku ka ngajt Hajeri. Po të kishton Hajeri, valla unë së rri këtu, unë së rri vetë, unë do vi me ty. Si shpërmende e mjasa. Po kam vetë simbol, nga sa e ka pas bindje në Allahu dhul Gjelal. Edhe gratë dhe burrat duhet të kenë bindje, se kitë din është fitus. Ardhmëria është e kësaj feje, këto duhet ta kemi të qartë. Hafizi nderuar e lexoj ajetin e përsëriti disa herë. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Ne e kemi shkruar, e kemi regjistruar, Allahu dhul Gjelal thot edhe në Zebur, edhe në libra tjerë se sundimi ju takon njerëzive të mirë. Toka ju takon njerëzive të mirë. E sot kush udhëheqin? Kush udhëheqin sot? A udhëheqin të mirë? Jo. Pse? Se të mirët që në bo pasifi. Pasiviteti të mirëve i ndihmon të keqi, i ndihmon. Allahu dhul Gjelal ka thonë të mirët. Të mirët kanë qenë, ato që kanë qenë të mirë kanë pas gjithmonë përparësi, ndërsa ato që kanë shtrëmbuar, që kanë devijuar, gjithmonë kanë përfunduar, keq e ma keq. Pra, ne kemi këtë din të Allahu dhul Gjelal në mbrojtje i cili e ka marrë, ne kemi gati, elhamdulillah, jemi lindur musliman në familjet muslimane, gjysha dhe stërgjysha musliman, por duhet me ditë rinia jonë pse është musliman. Duhet ta dim çfarë obligimi ka rinia jonë. Ka obligim të ketë bindje se ardhmëria i takon këtij dini, këto dini një herë për gjithmonë. Ardhmëria i takon kësaj feje.
këtë në ta din, edhe gjinia mashkullore, edhe gjinia femrore. Mirë, kemi bindje se muslimani është nga dhimtar. Ama duhet punë. Tash më zbon ato 30%, mbizotrojnë me teknik, me shkollim, me krejt, në 70% argat të tyre. Pse? Se nuk i zbatojmë urnat e Allahut të xhelal. Ne duhet i zbatojmë për pikëshmëri. Sidomos në këtë troje, që Allahu ju ka mundësu, besoni unë nuk flas për hatër, as për hatër të juve, as për hatër të vendit ku jetoni ju. Ju e dini se në vendet tonë, ku ne jemi autoktonë, me Shqipëri, me Kosovë, me Maqedoni, me Prishtinë Presheva, se për fakt keq është në sundimin serb, por mësim besimin vazhdon në shkollat zyrtare. Ndërsa në Maqedoni, në Kosovë dhe në Shqipëri, mësim besimi nuk është në për shkollat zyrtare. Ndërsa në Evropë në shumë shtete, në Australi, në Austri, Ministria e Arsimit pagun hoxhallarët, ato japin mësim lëndën fetare. Në Belgi, nëse një xhami ka 200 antar, imamin e pagun shteti. Nëse i ka 400, dinën punë se i pagun shteti. Në Norvegji, për çdo antar që registrohet në xhami, për çdo antar, familjarisht edhe fëmijët edhe krejt, për çdo antar shteti jep 100 euro në matematikë. 100 euro. 200 xhamati ka një xhami, 200.000 euro në matematikë ja jep shteti. Këto, edhe këtu të ju, edhe këtu, me siguri, toleranca fetare është më tepër se ajë tjetër. Shihni çfarë burgose bëhen te xhallah. Çfarë harakiri, çfarë nënçmimi, çfarë poshtërsi ju bëhen dietarëve. Pse? Vesh pse kanë emrin musliman, nuk mjafton. Nuk mjafton me emrin musliman, o vëllezër të dashur, por Islami duhet të jetohet. Islami duhet të praktikohet. Islami duhet të zbatohet. Andaj duhet të qenë krenar për këto që thash, jo me qenë avanturista, po me pas bindje, me pas trimëri. Fëmijët tonë duhet të gëzohen, duhet në xhami të afrohen, duhet të mos frigohen. Omeri radiallahu anhu nërë, kështu e thamë, duke kalu rrugës Omeri, i pa disa fëmijë duke lujtë, kur e pa në Hazreti Omeri në largun, ikën, fëmijët ikën, vetëm njën i mbet, një fëmijë undar, një disë rrugës. Shkoj Omeri afër, tha, pse nuk ike ti? E she shokët tu si ikën, tha, pse nuk ike? Tha, ja e mire mu'minin, unë nuk kam bod dhe një dëmë që ti ki prej ti. Edhe rruga është e gjanë, s'ta këmë zonu dhe në hecë. Fëmi, Omeri u kënash, kur e ndëgjoj kështu, tha, elhamdulillah, e kapi për qafi, e qafi fëmijun, edhe ju tha qirve, ki ka me u ban njeri, edhe u ban, me drëte, u ban al njeri, se kishte dignitetin e vetë. Që e tha Hazreti Omeri, pse me i, unë zdodon s'kam bon, edhe u dhe s'ta këmë zonë, hecë, subhanallah, pra, kështu na duhet njerës, të kenat unin e vetë,